Edhe unë nga Anaime dua t'i uroj mikes Gjirokastrës, Monikës, mikes të gjithve, mirëse ardhjen në Gjirokastër. Por sot, Monika ka arë shpesh në Gjirokastër, por sot vjen për erë të parë si kryetare e Lëvizje Socialiste për Integrim. Mirëse na erdhe kryetare dhe të na vi shpesh e më shpesh. Monika, në këto pak kohë që ne kemi zgjedhur kryetare të LSI-s, ashtu si kurse dhe krenari e tha, ka të reguar një leadership politik të jashtë zakonshëm. Në këto pak muaj, të gjithë e kemi vënë re, edhe ju që ndiqni televizorin, që Monika ka qenë frymëzimi në fakt i politikës shqiptare. Ne vim këtu në Gjirokastër sot, mbas zgjedhjeve të qershorit të këtij viti, ku të gjithë së bashku e dim se çfarë ka ndodhur, se si u deformua vullneti i njerëzve, vullneti i votuesve, ku të gjithë kemi parë se si kanë ardhur edhe në Gjirokastër për herë të parë në 27 vite demokracie bandat të sponsorizuara nga qeveria dhe të mbështetura nga policia për të ushtruar presion jo vetëm ndaj votuesve në Gjirokastër, por edhe ndaj kandidatëve për deputet. E megjithatë, edhe pse zgjedhjet e qershorit të këtij viti për mua kanë qenë zgjedhjet më të vështira në këto 27 vite të demokracisë, ne u përballëm me këtë mekanizëm mafioz, me këtë terror të organizuar nga policia, nga qeveria, nga grupet kriminale, të cilat ishin të financuara, por edhe të mbështetura, sikur se thash, nga policia, edhe mbas këtij terrori, LSI-a arriti që të marrin Gjirokastër 13.500 vota, gati 1.000 vota më shumë se zgjedhjet e 2013-s, flas për gjithë qarkun. Ju garantoj për një diçka, që nëse zgjedhjet e qershorit do të ishin vërtet të lira dhe të ndershme, dhe nëse vullneti i elektoratit nuk do deformohej, LSI-a në Gjirokastër do të kishte sot dy mandate për fajësimi në kuvendin e Shqipërisë. Megjithatë, ne duhet të krenohemi edhe për këtë rezultat që arritëm, sepse sikur se e thash, ky ka qenë një rezultat i marrë nën teror psikologjik të njerëzve tanë që kanë qenë të punësuar në administratën shtetërore, por jo vetëm në teror psikologjik, por edhe fizik nga bandat e krimit të mbështetura nga policia në rajonin e Gjirokastrës. Neve, mitemi me shok, me grupe kështu shokësh, jemi ulur edhe kemi folur, kemi bërë një analizë në vetë vete për rezultatin zgjedhor, dhe një analizë për çdo qendër votimi, për çdo qendër votimi në qytet, por edhe në fshat. Dhe sot mund të themi që deri diku e dim se kush ka punuar shumë mirë në këto zgjedhje dhe u duk nga rezultati, kush ka punuar mirë në zgjedhje ose pak më mirë se pjesa që ka punuar shumë pak ose për fat keq ka pasur nga ata të cilët pothuajse nuk kanë punuar fare, por vinin pranë LSI-s për të mbajtur vendin e punës apo edhe për të treguar që dëgjoj ne këtu jemi, edhe pse realisht ata nuk punonin për të arritur objektivin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pra ne sot jemi në gjendje që themi se ku kanë qenë pikat tona të forta, ku kanë qenë pikat tona të dobta. Jemi në gjendje të themi se si ka punuar çdo organizat e Lëvizje Socialiste për Integrim dhe ashtu si kurse thash, jemi në gjendje të evidentojmë edhe njerëzit, por ky nuk është momenti. Pa tjetër që ne shumë shpejt, së shpejti do ulemi dhe do bëjmë një analizë të detajuar të rezultatit zgjedhor të zgjedhjeve të qershorit, pra do diskutojmë të gjithë së bashku. Për një gjë duhet ju garantoj që kjo mazhorancë ashtu sikur se e nisi që para zgjedhjeve me koalicionin e vetë, me mafjen
me krimin e organizuar, nuk ka për ta përfunduar mandatin 4 vjeçar. Dhe do t'jemi këtu, ku do qikojmë se si do shkërmoqen, ashtu si kurse kam filluar dhe ju e shikoni shumë mirë edhe këtu në Gjirokastër, se si gjithë ai frymzim, ose gjithë ai hovë, i mbas zgjedhjeve, i fitores në thonjzat të tyre të zgjedhjeve, sepse realisht kjo nuk ka qenë fitore, e merituar, sot po shikoni që ata që në fillimet e veta, që me skandalet e para që plasën kësaj majorancë, dhe prisni, do të kemi shumë shpejt skandalet e tjera, që do na shikojnë sytë, do na dëgjojnë veshët, dhe prandaj po ju themi të mi, që kjo majorancë pikërisht për këto lidhje e saja me krimin, për këto skandalet e një pasnjëshme që tashmë u hap kutia e Pandorës dhe nuk mbyllet më, dhe do vazhdojnë. Pra, janë hapur disa dosje dhe do hapen dhe dosje tjera. Dhe kjo majorancë shumë shpejt do të shkërmoqet dhe do shkoj keq e më keq. Prandaj, unë ju them juve këtu edhe në përmjet jush dhe gjithë simpatizantëve të LSI-së, gjithë elektoratit tonë, që të bëhemi gati shumë shpejt për zgjedhje të reja të parakoshme, aq shpejt sa që edhe gjithë secilit prej nesh ndoshta nuk i shkon në mendje. Prandaj duhet që sot të forcojmë radhët, të punojmë së bashku në unitet dhe të përgatitemi nga ana organizative për të përballur me një proces tjetër zgjedhor, ashtu si kurse thash, shumë shpejt. Betejë e LSI-së tashmë nuk është një betejë thjesht me Partinë Socialiste, apo me Rilindjen, apo me ndonjë forcë tjetër politike. Betejë jonë sot është një betejë kundër, është betejë frontale kundër krimit, është një betejë frontale kundër bandave, një betejë kundër vrasësve të shpresës së shqiptarëve, një betejë kundër pengmarrësve që kanë marrë peng të hartme në evropiane të vendit tonë, një betejë kundër atyre të cilët e shuajnë shpresën e rinisë shqiptare, kundër atyre të cilët nuk punojnë për të ardhmen e fëmijëve tanë, për të ardhmen e brezit të ri. Pra, LSI-ja është këtu sot në opozitë për të përballur me të keqen, për të përballur jo thjesht me një forcë politike, po ashtu si kurse thash, ne jemi në luftë frontale me krimin dhe me të keqen. Më lejoni që t'ju citoj ose t'ju them një shprehje të presidentit amerikan të Donald Trumpit, i cili thot, kur humbet një betejë, gjendet shpejt një rrugë tjetër për të fituar luftën. Dhe sikur se e thash, zgjedhjet e qershorit treguan fytyrën e vërtet të rilindjes dhe lidhjet e saj me krimin. Ndaj edhe ndërkombëtarët dhe qeverit e vendeve perëndimore, edhe shërbimet e këtyre vendeve kanë filluar dhe po punojnë për të gjetur forma dhe mënyra për ta larguar këtë qeverin e së keqes, por bashkë me të për larguar njëre mirë dhe krimin që shoqëron këtë qeveri, këtë majorancë nga vendi ynë. Pra, kjo rrugë tashmë ka nisur, miqtë e mi, dhe ju e shikoni ose e patë, dhe do shikojnë sy tanë dhe do të dëgjojnë veshët shumë më tepër në ditët dhe javët në vazhdim. Kjo rrugë tashmë ka nisur, është një rrugë e cila nuk ka kthim mbrapsh, dhe kjo rrugë do të përfundoj me fitoren ton, pra fitoren e Lëvizjes Socialiste për Integrim në zgjedhjet e parakoshme